Vehbi Kajtazi, veç dhe Linda Morina po i mungon listës së vetëvendosjes. Gazetari dhe analisti Vehbi Kajtazi ka komentuar zënshëm listën e lëvizjes vetëvendosje. Ai ka thënë se është e papranueshme që në këtë listë ka njerëz që bëjnë thirrje për zhdukjen e Izraelit. Kajtazi e cilëson aq të keq listën e vetëvendosjes saqë ka bërë një vlerësim se i mungon vetëm edhe Linda Morina, figurë kjo shumë e përqeshur në publik. Thank you.